Përshëndetje, njerëz. Hajt më shi me dit ku jam. Më shi me ja qillu. Në Skenderaj. Jo po, te diaspora. Në Skenderaj jetë e parki. Bu, A e qëllova? E qillove. Çudi. Çudi. Që di që s'po del pi Skenderajt hiq. E. Hajde Hajde, ja. ja. Diaspor. Çka dole? Dola veç se jam konë moti. Jo ardhë me këshyrë BMW. Po, valla erdha me qëton se ma quve video që ka ardhë një BMW e erdha me po qëton. Shumë e bukur ish. Cilën? Me qëto me qëto? Kjo BMW e vogël, për që të mollën për këshyrë. Ai na ka ardhë një Volvo, le mo BMW. Një Volvo që sa që si kim pas, ti thonë që një Volvo kur s'po ndresh, kur s'po ndresh. Me të njofshëm se si kisha shtin. Amo ej, bano real, bano real, nuk ka defekt të madh ajo. Kështë po mendon kështu pi me volum a me Pa mor parasysh. Ja, ka. Po thua? O, sa më shkru Volvoja kështu po bozhur motori ashtu kështu po. Kaj në cajt. Okej. Se kam problem me këto. Problemin më të madh e kam me Chat GPT-ën. Pse? Pas ka dole edhe ty e punë me to, a? Po mëre, për çdo ditë më therr. Fillon mekanike, o të më vetë për që defekt, shka mi thanë, tek mi thanë, s'o ka bler rahat me punu. Okej. Çka i të punu sot? Këtina ndrusin e shpejtësive, këtina jam këtu janë rru kret, pja heki tri, pja qes Tri. Pja qes trit, se këta janë pak zhyll, e pja qes me tri. Dhe man, dallimi është se këta janë të autodokit, aty ku i blen dorës 4, këta janë original. S'po muj më të këshyrë shumë se peshe që ato. Një Mercia vetëm. E vallo e kisha morra. Hajde, hajde ta qes një. Klienti e ka prunë kjo. Po thu që punën mirë ja ke kryja? Po, për diçka ka prunë. Mundësisht një të zez. Zez, zez, Po, se që ashtu, se shumë i bardh jam këtejna veç po më vinë me ongërze. Ai po, bishet jashtë? Po, po ishin të prit në rend me i mund req. Ja. Ajo ke servis, kjo diska fren, ai go. Okej. Dhe me thonë, sot dhe pas ke, sot mena që mas shumë kohë erdha të posh punë, që me thonë, të vogla. Gjithë një matër, Është një ndrus shpejtësive. Është starti pi mas pushimit, se që ku i kam dy motora në tavolina atje janë ka presin. Okej. Që që ka që kryt kësajna. Se shako ke? Motorin në tavolina. Okej. Më janë ndru zinxhirin, më janë ndru plot sene. A të qitë tim të bardh, pi pushimit? Mua? Po. Oja po bën. Ej, hajde bro, i ka une, a? Ciao.